ne po bisedojmë sonte se ka ndodhur një ngjarje. Domethënë, ne nuk jemi duke gjykuar deri në fund cilësinë e gjykimit apo cilësinë e hetimit. Regjia, iku lirimi, mos mendoj që e mbylli, apo e kemi akoma? M'jepni një... Mos i këtuaj. E mbylli. Okej, thirreni prapë, se kam menduar që po ikim. Okej. Pra, ne po debatojmë ose po diskutojmë në lidhje me atë çka ka ndodhur sot, në lidhje me një ngjarje. Dhe ngjarja është një ngjarje në vazhdim, domethënë. Ka ndodhur një protestë sot, ka ndodhur më herët, ka ndodhur në Prishtinë, ka ndodhur edhe në Hag. Të merremi ne me cilësinë e gjykimit dhe hetimit, më duket se është një pretendim pak i avancuar. Për shkak se me sa po tham, kemi konvent tash apo? Nuk është fyerje. Në fund mund të jemi dakord. S'ka rëndësi, është fyerje. Po them kompetent me lexu konventin e Vendit të Njeriut. Po janë Terezi burr. Po si jemi kompetentë me lexu konventin e Vendit të Njeriut. Nuk po thot njëri për ne jemi certifikatë shkollave ne. Ne praktikat pafundësaj. Ju jemi kompetentë me kemi avokatët të shkëlqyer. Kush është avokat? Ne dini që të gjasë prapë. Unë duhet të shkoj diku tjetër. Avokat po vinë në shqetësime. Nëse ne vazhdojmë të flasim për procesin e mos na vër notat edhe si profesor. Se jemi kompetentë. Ti mos je zotëri. Unë jam super kompetent për të gjë. I certifikuar nga shkolla e mira. Duke lënë një gjë shumë të rëndësishme. Ne jemi shumë kompetent për të treguar edhe për të parë çka ka shkelje aty. Po, unë nuk jam kompetent. Po mos fol vetë shumë sa ju. Zotëri, ti je jurist, mund ta bësh këtë, nuk jam jurist. Ajo çfarë duhet të them tani? Lërë ta mbaroj çfarë notat të bësh. Ajo çfarë duhet të them? Që shmangin notat e procesit. Në vetvete? Po, zgjatja e procesit i ka prodhuar këtë protesta. Ka domethënë një zgjatje e një procesi ka prodhuar në një farë mënyrë ideologji. Dhe kur outputi i një procesi gjyqësor çon edhe sikur mos ta kenë ndërmend, por ama perceptohet nga publiku i interesuar për këtë proces gjyqësor, se është politik ose do ketë një output politik në fund, atëherë ka një reagim. Dhe fakti që procesi është zgjatur, bashkë me këto shkelje që u përmendën, edhe këto që thot Adri, ka arritur të ndez ose të furnizoj gjithë të reagim që po përshkallëzohet. Po sot në sheshin Skënderbej ka pasat duar që se kanë votuar kur Hashim Thaçin. Se kanë votuar kur, si politikan nuk e kanë votuar kur. Atëherë, në qoftë se ne nisemi thjesht ndaj padrejtësive në proces që i bën Hashim Thaçit apo grupit atje, ndoshta një pjesë e tyre nuk do kishin ardhur, se nuk mendojmë, nuk kanë një uri, nuk kanë literasi kaq madhe juridike sa të gjykojnë ata prokurorë, ata gjykatës apo edhe avokatët. Vinë sepse ata shohin që ky proces i zgjatur është një proces i lodhshëm, edhe mund të ketë diçka brenda tij, e cila në rezultate mund të çojë në dëm rezultat politik i cili jo vetëm që nuk është i favorshëm as për ata, nuk është i favorshëm as për shqiptarët, as për politikën shqiptare, as për atë për Shqipërinë, as për Kosovën, as për shqiptarët që janë. Kalojmë publicitet, rikthehemi pas pak dhe do vazhdojmë të diskutojmë sepse një pjesë tjetër është që përsëri hapi Nexhbedini, që le të themi organizimi i tanishëm në fakt shkon si benefit politik i disa forcave qoftë në Shqipëri apo qoftë në Kosovë.